Përshëndes Matrixa. Gang, gang. Ah, Matrixat. Jemi. Të lagjës jena. Përshëndesi Matrixat. Ua, ej. Elia Shaqiri u ka e përshëndet. Matrixa, qofshi mirë, e jo est jeta marë. Jena shoqni që jena rritë, kështu pi fëminis, që ato në lagje. Opa, koma shkoj, shyqyr e majta me i gres. Nga si grup. Shyqyr e majta me i gres. A shkoj kështu? Jo, më hini koma në grup. Rëshkita. Fakt shka lut me ty, jara, i rrezikshëm je. Kom qef me lut dokësh kështu, se e njetë këshyrën njerëz që a din me lut po kera jo. Qa bojnë Hajtë në kush njetë? do që të fiton çmimin pe lujna me çmim. Ja, Me ja. letra në fund, finalja e modhe, të Arbona në studio. Prit se Na s'u le kry. këtu si shkurre. Do visha një, please. Tironën e Po mi, po Unë e muj tjerët me ku ujtë në janë? pa rroba. Jo, pra duhet me rroba. Duhet me rroba. Po unë e vishna kur të Edhe atje e kishim pru një zorë Më vishesh, tjetër. please? Apo një, atje e kishim... A, ty me ty se këm Kërkoja përjesh. gajt ca felpa, ca blu, kështu me zinxhir me. E kam pru atje një zorë tjetër për me ujtë edhe atë pjesën anena, që me mujt me lo dhe fushën e basketit. Super. Se i kom Nuk e thonë di, je viset. fantastike, Gresa. O, edhe Po, kur te, don kjo, faleminderit. kur don. Është fresk. Kush? Është çik fresk sot. Shumë mirë. Hajde. Please, Adi. Po qova. Po ku janë tjerët? Me ne e ka, me ne e kjo. Grumbullimi. S'mundet pa i neve. njerëzve Është më i vështirë se grumbullimi i lebrave. Pa i po, olla, po. Jo, me njerëz dhe letë. Mu grumbullu. Ja, shumë lehtë, në fakt, po e shohim. Më shpëtot Hermiona gjithmonë. Ko Hermiona, zët. Zemrën ja osha. Gjeli si këno. Këno gjeli. Hajde mo, të biskot. Vdiqej. Maroj. Ty që erdhë viqi. Kurse... Qa ke qefën? Brr. Brr. Shnet të e bu. Po si guksin. Po dhe, brr. Kujdes është qulla i. Jo, si Është qulli ishte joti. Jo, nuk ish, s'kish pas lagështi prum. A kena lonë zjarrin dhesë të mdokët i ka terë. Vazhdon të jetë E di, pushin. a i vazhdoj dje? Qysh? I gresi E mban, se din ajo, e dje, mban, se din gjëja. dje. A, Që thej, kom shti gishtat atë. Jo, bre. Shtinë unë i kapa mërë. Mirë, më cigare s'u bën tre, që më mirë. E, një qysh dorë. më nase s'di tha mu shkym. Jo, gocat, nuk nalën kallaj. Sa nala, thank you, faleminderit shumë. Veç Sa pa, shmore, bukur, shmore, a? Jo. Sa bukur kur ta Ama, një kthejnë. qase. Moj është to? Ka. Ma Sa thej paketa? njeri, ma thej. 50 paketa. O, të lumt ajo dorë, të rujtë Zoti. Sa paketa? 50 paketa. Angallish, që si cigare, të lutna shumë, se me që dënhell dëni me mshti me leon dohonin. Ma maru ajo epokë, Kres. A? Ma maru ajo epokë. Që Bile si këta bini do t'i jo, ruj. Si me ka drën, mund me drejtë, Nigeria, me pas një gjuna i vlerë. paketat me drën. Dhe në bë bitcoin. Edhe një paket puro për Dhe në bë bitcoin. Romirin. Një nga këto me Po, një mirë do paketë ishte. nga ato të Po tjera. mbarojmë. Fiks. Me drën gjuni. Si bjen 50 paketa nga 3000 lekë si bjen? 150.000 lekë cigare apo jo? Jo. A? Hajt më ne. 50 paketa Sa bojnë tash? nga 3.8, A, bojnë që janë 3.8. Nga 4000 Nga lekë, 4, po më thuj, janë 200.000 lekë. 200.000 lekë cigare. Një e pesta e buxhetit cigare. Sa e vina për pushime në Shqipëni. Kur t'ja nisin, 3500 vjetra kjo, ajo, a bësën që truni unë purth. Po të kallëzoj, kejt. A? So, o kallëzëm, sa ko me thonë, o vllose, nuk po di. Fillojmë Të i ky fare si. Faj 5.000 lekësha, faj 10.000 lekësha, veç kur mashina dy ditë që janë plot me monella, tham. Po kjo ka që mbrëm, kjo banani, apo jo? Jo. Jo, Odi, të e hongër ke. Adi, tani e kuptova kush është njeriu gjysëm banane. Po, dhe që e lën te buka. Len gjithmonë një gjysëm vërdall. Një dy herë e kam gjetë te buka. Ej, plerat janë shumë keq. Ku janë ato kosha? Koshat i kam çu. Ja që e kanë boshatis. Ata, ta bëj unë si punë para se të fillosh mbledhjen. Poni me gomarin, po thonë Po ti kishe punën e plehrave. Nuk më kuptove. Dje nuk ka pas kosha të lirë. E kam unë gjithmonë menin, të jesh e sigurt për këtë. Nuk... Po do ta, ta kap që ta shi këtë punë para se bësh mbledhjen, apo do bësh mbledhjen, do na mash këtu dhe ja jo. Jo, do mbaj këtë një orë, pastaj bëj. Do presim sa të zgjohen njerëzit, ë? Janë zgjuar, po vishen, është banja e zënë. Po të pres. Që t'i bëjmë banja? Normal. Ja, po unë po pres. Shiko pak, shiko këtu. Unë pres. Shumë mirë. Çizmet i kam të lagura. Po, pa puna, po dal me atlete. Po dal me atlete sot e lopa, s'ka të tjera. Pra. Po si t'ja bëj? S'po dal. I kam të lagura, s'i vesh dot. S'ke tjera? Jo. S'të bën asnjë tjetër? S'ka, ishin një palë të Akilit, një palë të Ervinit, edhe s'ka më. Edhe të Klod, po Klod. Edhe Klodi, s'është se u ka pas majtë për... Çizmja nuk është si pantalloni. Klodi nuk u ka pas majtë si, si, këm, si, si këmadhi i Egjiptit. Nuk lejohet me atlete ke lopa. Bëje krahun kështu. Bëje krahun kështu. Na fërkon kështu me që po rri kot. Igor, jane. Na, na, na kapi çik supet që na, na shtypi çik muskujt. Ça të them unë tani ty? Pse i lage atletet njëherë, ato çizme? Unë s'e kuptoj. Kisha sfidë me, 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 me Tajotën. Po pra, po pse fute me çizme? Se ashtu e kishim uniformën. Dhe kush e vendosi këtë zgjedhje të Ti kishe lënë kështu afër gardhit në diell apo? Më fal, pse jo me, pse nuk i thanë me tharëse flokësh brenda? Do me bo komedi, oro mirë. Jo, jo, me tharëse flokësh thanë. Unë them më mirë t'i thash me atë të barbecues. E thahen. Hajde, hajde provoj një herë. Ajo, ajo i tha shpejt. Hajde një herë, silli të shohim një çikë. Do ta zgjidhim, ne nuk të lëmë në baltë. Për mua s'ka asnjë problem. Jo, ma, ma jo, pra, po duhet. Me dagacin, me, da, me, unë mund të bëj, dagacin. Unë mund të bëj dhe pushim sonte. Ose të merrem me plehrat këtu ke oborri, me atlete. Mirë, okej. Largohu. Më lër të qetë. Më lër të qetë. Me daga, me dagacin, provoj. Ah, zot. Se mos ta bën në darkë në, në i punë kështu të tipit Romiri, kua, kua, kua. Nuk e dja, ajo mund të ndodhi sot. Ashtu, ë? Pra unë sot kam punët e Poni gomari. Gjithë kjo zona këtu përpara. Fshesa me tapetet. Dreka me Sarën, sepse të kërkon bashkëpunim. Tjetër, ça, nuk e di sa punë ka dhonë gjatë ditës. Futu dhe ke banjo, të bëj pesë punë. Po. Si tre do të bësh, pse bën pesë? Tavolina në rast edhe këmaj me pastru lopt. Po pulat. Po, po janë, ato janë sektor, ato janë sektor që kur i maron, marun. Këto janë sektor që ajo, thot, shife se është edhe ajo e dhallës si s'e ke heq, ndërkohë që sa ishte pastru ka ardhë njoni e kalon. Kush e ka lani? Kjo është e imja, kjo është e imja, po. Sa bërllogi. Pudha. Po që, ja, banania e Adit. A e ke pi, a s'e ke pi? Po. Ama. Të mash? Rofsh. Merja dhe Adit këtë gresa se s'ka për ta ngrënë më. S'un e preki, se e kam alergji. Oke, hajde se e çoj. Më fal. Ah. Po, edhe pjata, është një sektor që nuk maron, nuk maron kurrë. Mu ka shku java, dam. Tan java. Pjatat është sektor i tmerrshëm. Nuk punon lavastovilja asi? Duhet pra ajo me, me i ba atë shërbimin, është e kotë. Largo. Ja me. Dhe punu, punon, i ban, i lan. Jo fort mirë, po ta thot fill, sa e hap, ta thot, please, uh, uh, fute mrena të semi. Fute mrena. Please, fute mrena. Po pse s'e kërkojmë në atë senin? Po he pra, gjoja ka kërku, e kena kërku në buxhet. Duhet me shku për e punë. Please, fute mrena. S'dia si, fu, si thohet shqip, po nuk ka shqip besoj, emën shqip. Ma, majtë se lavastovilje, si kura Solucion, lavastovilje. solucion. është po, është një, një... baratolino, kështu një gja plastiket, me një solucion mrandë, blu, a kuq, a varet, më Ti e fut mrandë, në lavastovilje bosh, dhe ja futi program me... Hajrit, që ka sens, më jep Sensin e vendos secili, ke që në fillim të javës... Nëse do, po t'jap një sugjerim, xhamat e beach barit deshe t'i pastrosh me mozën, mund t'i bëjmë bashkë t'i pastroj. Unë detyra ka ble për budalliqe që ke ti në mendje, shko bëj me dikë tjetër. Punë të hajrit, vi ta bëj, ta mbaroj, E kuptoj që ke ethet e ditës së nesërme, por mu mos më shqetëso. Ke lepuj, po e bëre mirë, po s'e bëre. Jeni katër zemër. Sabaja nisa. Vetëm ti je pak kënaqur në këtë qeveri. Zemra, unë detyrë tamam. Një detyrë tamam. Hajde, Moza, please. Hajde, bati, do të them disa sugjerime si t'i kapësh lepujt. Prap me ato do merrem? Po, po, ajo është deri fund javës, secili kap njëjtën gjë. E ça dite është sot? Sot është e enjte. Oh my god, paskam punë. Hajde se po të mbarojnë ditët je me kuak kuak. Bo, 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 që në përgjetë në të. Hajde. Hajde mër burrë se duhet me u mbledh se s'po ta them nga qejfi. Aman. Thonë. Ë? As nga zori. I ke çizmet këtu? Pa ka. O këtu o aty i kam ke dera, ja erdha në sekondë. Bëj një kafe të lutem, një doppio espresso. Tjera dhe tjetë janë hap gjithë qesat. E di, kam thënë në mirin. Dona, të lutem, uniformat pa losi. Po, po, i kam, e kam një për sot mëgjesa, që se Okej. Po. Do më zonë, Ah, Barbie. Sonë është jashtë. Dhe misha shumë.